Ukraina, si në përbaljen e dytë, pranuan të takohen brenda territorit të Bielorusis me delegacionin e Rusis. Delegacionet e njëjta u gjetën pra njëri tjetrit në raundin e radhës të bisedimeve me qëllim të ndalimit të luftimeve, që vranë qindra njerëz dhe larguan mbi 1 milion të tjerë nga Ukraina. Për dallim nga i pari që nuk pati përshëndetje dorë më dorë, në të dytin palet shtrënguan duart. Kremlini kërkoi nga Ukraina të pranoj shpejt kërkesën e presidentit Vladimir Putin për shmilitarizimin e saj dhe të deklarohet neutrale duke hequr dorë zyrtarisht nga aspirata e saj për t'u antarësuar në NATO. Që ky qëllim po jetësohet, Putin të ajtën i siguroi edhe qeveritarët rus duke pretenduar se gjithçka po shkon sipas planit të tij. Ju lutem të nderoni kujtimin e ushtarëve tanë që ranë në front gjatë operacionit special ushtarak në Ukrainë. Të dashur shok, duat ju them se operacioni ynë special ushtarak po shkon strikt sipas orarit, sipas planit. Të gjitha qëllimet po arrihen në mënyrë të suksesshme. Prishjen e këtyre planave të Putin po synon presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky, i cili i bëri thirrje kreut të Kremlinit për bisedime direkte. Ndërkaq, edhe raundi i dytë i bisedimeve përfundoi pa rezultat për ndaljen e luftës. Megjithatë, të dyja palët, sipas përfaqësuesve Ukrainas, u pajtuan për krijimin e korridoreve humanitare, teksa luftimet e ashpra vazhdojnë.